Furnizusi më i madhi ngrohjes qëndrore në Shkup, Balkan Energy Group, Bek, ka njëftuar se nga 15 janari do të ndërpresi ngrohjen për 54.000 mvisëri, 95 institucione arsimore dhe 1.027 objektet të tjera në krye qytet. Bek konsideron se janë kompanime për gjithësi shoqërore pasi më pak se si 2 dy dytë para se të ndërpresi ngrohjen e informojnë opinionin për këtë. Ata kërkojnë dim nga qeveria për vazhdimin e ngrohjes, për katësisht 9 milion euro për furnizimin me gaz natyror vetëm për muaj një anar. Si kompanime për gjithësi shoqërore, informojmë se nuk kemi më shumë burime për finansimin e sezonit të ngrohjes, pa ndim shtetërore për kompenzimin e tarifës për prodhimin e ngrohjes, kështu që nuk do të mund të vazhdoj me prodhimin e ngrohjes. Pretendon se ka pasur pengese objektive për sigurimin e financimit nga shteti, Ata sugjerojnë që në periudhën e krizës energetike dhe deri sa ta mos kem para për të blerë gaz, menaxhimin e ndërmarrjes ta marr qeveria dhe pas përfundimit të sezonit të ngrohjes, kompania të përdorës sërish Pas këti njoftimit të begës, kryetari Komisionit Regulator për Energetik, Marko Bislimovski, tha se beg do të mbetet pa licencë në momentin kur do të ndërpresë furnizimin me ngrohje në shkupë. A i përrejashtoj mundësin që begut mund t'i zhjithet dika tjetër problemin për t'u këthyre në maj si princat mbi kuaj të bardhë, si pas Bislimoskit, beg dhe teto kanë refizuar të gjitha opcionet të ofruar nga Komisioni Regulator dhe Qeveria. Krahas begut pak nësi ka dhe në propozimet e qeveris nga sha dhe teto pas vendimit të djeshëm të qeveris që të duhet të punojnë gjdo din nga ora 5 deri në ora 13 ku sa si shtes të energjis elektrike të prodhuara do të blien nga SHA EMV me shmim deri në 170 euro për megavat në orë. Në të një të nko, energjia termike që do të prodhoj do të duhet i dorzohet begut. Nga te të, të thonë se si duan që shmimi të jetë gati dy fish më i lartë apo 270 euro për megavat orë pa të vëshë. Ndërkaqë, Prokuroria ka gati tre vje që po zhvillon procedurë parahetimore për këtë kompani. Procedura parahetimore ka të bëjnë me mënyrën se si bekë, gjegjësisht tri filalet e kompanis që ofron ngrohje qenrore, kanë marë licencen për kryerën aktivitetit energetik, funizim e ngrohje, Bëhet fjalë për një kalëcim penal që më përbëja në maj të viti 2019 e ka ngritur kundër i shkruetarit të komisionit e Regulator Dimitar Petrov dhe tre antarëve të komisionit për dhenjët të palishme të tri licencave në vitin 2012 për kryrën e veprimtarive energetike, prodhime reguluar, shpëndarje dhe furnizime energji termike, pa plosimin e kushteve dhe kritereve duke shkaktuar një dëm prej 6.6 milion eurosh. Qytetarët e shkupit ditëve të fundit janë përbalur me ulljet të temperaturës e ngrohjes, ose me kalorifer kretesisht të ftoht.